casa na povertas, pas cușnu de jos, la vede ca mi ma, ce ascuș se cuptam, de ce ești în șpitin tim, cât cam do ta duroi, edhe pse pranu të kam fytyrën tënde e kërkoj. Fatim nuk ishe ti, e ke qatë mori në rini. Thonë e shkruar pas ka qenë, e shkruar. Fatim nuk ishe ti, e ke qatë mori në rini. Thonë e shkruar pas ka qenë, e shkruar. Ma bërë e pa të drejt, i ke pa të tham, të që ishen shpirtin ti, të të këm do të aduroj, edhe pse pranu të kam fytyrën të ndë e kërkoj. Fatim nuk ishe ti, e ke qatë mori në rini, thonë e shkruar pas ka qenë, e shkruar. Qëtë mori në rini, thonë e shkruar pas ka qenë, e se në e që më sëmë lodhë shpet e shpet. Shiku se dura u lodhët, se kesh që tu jënë kash pëndojnë një ma për kretë. Falimdej shumë edhe për kësi emisione, për kësi sene. Nice. Ha? Po, pako e besibit, për thotë, e do një jo atisoj, mira, vi që ku më kapë shpet e shpet për ju kalëzaj, harkin s'pa ta mundësi mishdinkit, sunykin e violines, qërha e thejeva të e vjedh, po hajnia ka lezetin e vetë. Vinga Kosova. Valbush, violin të këmbo jaren, qërvi që a ki mëra ma? Ma e lëshk, që ku ki këtë hunin, da jo kënë qërë, qërë me se më kanë mashtru, me se ku më vjedh thotë. Mashtrojnë, a thama e qërë Valbush, lëshk? Po, hajde, opa. U, për shta, ama për jastyk, për shpirë, uj, lëshk. Ha, këqyre? A i ka 7-8 tjela sa duhet për pas? Stoj pas, ka qëtër. Qa, shto? Na i kulet me për, që kjo është? Ej, pëta shë mërë gruja këtë sanë mërë. Ja, ja, me luj harkën. Me luj harkën, oke, po t'i s'ki fajme? Që kjo është ka? Se e s'di, ku me ditë në farë magnetë. A, që vjedhin ata me magnetë, që shë pa shë ka, po, leo që ka. Mire ki po, super. Sa parë bën kjo, qëmim rral? 7.000-8.000, një një mishë e jashtë një aronit edhe u bonë me violin. Urdo. Hajtë. Ne i puthin e sënë s'ka, ha? Mua. Ljoshka. Qika... Jo, jo, si këmë pru ju dhe, veç kini më nxhe. Jo, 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 se që, ha, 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 mi, mi, mi. Për shka e njuftu? Hajde, fati im nuk ishe ti. O! Pse shako? Qele? A një dëndë, që me vjezdi,
Fillimi që shtu, pa pages shkon, fillimi hajnis. Maska, që të kukën për ju, qika. Nalo, jo, kujtova me sënë kësi. Jo, mërk. Kaka. Ish. Era plem. Ish, jo, mërk si. 600 vjetë, Hugo Boss të kukën. Që, Hugo Boss. Se e bëtë atë që. Mi e bëtë që kufer, kur gjo është kë kufer, kur shtë ndishka. Kur keni mu martu për qejza, për doni mi u shitë kuverin? Kur së doni mu martua? Qejzën e qënë të burri. Anja, për do të api burrën ku ti. Subvencione, falimdej shumë, shteti doshur. Falimdej shumë, Lësh. Te omonin në keni pajop, subvencion e shitëm. Edhe Arbenin, po bështë, shabëna vynë, rap subvencion, klarinetist, e kena gjutë në gjeti. Qërë të utë që të më skone e samë përfumi, se din mi kepa ta, mi shti parat aty. Dejnë 400.000, shko si të shkon 400.000 në alu, se bëllë zdu mo. Qështë të shqef, pak si a i gare, po, shfar i gare me. Nuk du të më bëj gare me këto sene, po, s'kishim që shmiqeli misionin. Se që ashtu e ke lapunen. Shpekjeshin ta. O, përbes, për shkak se qështu që Arbenin e kena shqit, të umani, po, ja, jënë me të rrugës, po nashtë kem shtek që i presim. Jo ata që kanë gabu, po ne a kena njës ma erët. Për shkaj për ullëna, që t'ja së të kajmak. Po, i shala, që valbush, e kja është ta mënë. Që. Hajtë preka në automatik, që farzoni për qëtë? Ja, ja, automatik, vetë. Ta është taj muzikë tajnive, kësi sena, pëshenë, më gënë ideja. Që, automatiko kjo? Bravo. Falimderes shumë për violinën, bravo. Bravo. Që, Balbusha dhe këta, e më lënë violinën ku flenë gjumë. A, e bonë në havakom? Qërë? Që dhe këj hejni tjetër? Ka marë piano a violin ku ka kjo? Ku morë është ta subvencion e dënë? Apo të kujtë komuna, a të kujtojtë të në ajo piano që kina pas morë subvencionin kështu të malë piano të amon që djali tjesh, ku të është e shet ato nësë me zonë vanë praktik, tak, tak, për druhe ka shqitë. Qështu jënë kun hup do piano në për Kosovë, një fras, u ku një fras subvencion e Japan, gift from Japan people. Hajtë se mirë bëllë, është, a u gjetë në ajo piano që a kretë jënë, a? Halonë kësajtë piano ta? Eo! Vishë një u konë si në lojë, dishu shu nike. Qudima nga me vjedhë. I vjedhë, mi të vjedhë, thojnë. Bëllë nga kanë vjedhë toka, nga vjedhë vetë vetën. A u bëma që arë qeveri të utë se ti për jenë gjarja? Kur mo? E, 2 milion, 2.1 shi, su gjatë mo, 2 milion 100 mi euro. 2.1 gjysë u bo, po. A i një ma, për dhe kalbi bo të pljot. 2 milion e 100 mi edhe 400 mi, me mujtë edhe i 7 milion e gjysë dikun me dalë që të ditë, me ta bojë 10 milion shë. Po, mas dhe me shku me ka 10, 20, 30. Ja, 400 mi euro, loqë. Me pas shku të njësit 200 mi këshin zonë. I ditë ma herët 800.000. Shkanë me progresione, po thomë, 2, 4, 8, 6 majtë. Bova ki kanë progresione geometrikë, pi 4 venë 6 majtë këtë. Lëshk është. Kjo është një argument për filozoftë e botës që kanë thonë insonio me i forë së guri. Do më thonë me gjithë këtë hajni në prapë, mbetemi në këmbë. Para më ndoni mes mu pas vjedhë në Kosovë. Para me nëni, s'këshim pas pare ku imi vjedhë, bo. Sa si dim, i dini. Kujti thute la, je arrestur, filti që durët, pat vetë pse vla. Je arrestun, po, ha. Edhe ti, ani që edhon, Lëshk, laboratori maj madhen botë, Kosova. Kajtë tu i kanë provu, qysh me vjedhë. Kët dalin tash do sena qera, u knashem të kesh, njëse, baj, kush do me punu vla, se s'ka gjopja i njështë, a përshe u bon horë, tak, i zunë.
kush do më punu, e që ka kërë shkollën e mesme teknike, me njëherë në majster, edhe më bu mjeshtër, edhe me marë rogë, edhe me marë rogë, non mujt dit zgjatë trajnimi, non mujt dit trajnimi, një javë në majster, tri javë tjera do t'jene në qendra e trajnimi, dhe tri javë tjera në një vend të punës. Një tri, non mujt dit. Konkursi, do më thonë, është dëmë dhe të asistent teknik në drejtimin e mekatronikës, shkallë lëvizje dhe ashensor. Përveç rrogës së rregullt mujore, përsërisim, përveç rrogës së rregullt mujore, mos harroni. Për praktikën e kryer në vend të punës, të rinjt do të jenë edhe përfitues të bursave që do t'i ofrojmë si shtytës dhe ndim ndaj tyre. Meister, sistem dual, teori dhe praktik, sistem gjerman. Meister, bravo që po sjell një përvojë evropiane në Kosovë, edhe në të mësuam ma mirë mi fitu 10 euro, vetë se mi vjedh 100 euro. Edhe me bunës me të zonë, kur nëse i ki vjedh, s'ki bre më kone rahat, bedishish. Po nejse, kush dënë me punu, kush e do punën, s'ka nevoj për zbavitje, kush e do punën, s'ka nevoj për mu arktu, se arktohet në punë. E ata që dojnë më u zhvillu, jo veç ata, po dhe rreth i tyre dhe Kosova, shkoni në Meister shkollë dhe praktikë, mas mirin botë, edhe bursa japin, e tjera, tjera. Plus, po vazhdojnë ajo, ato bursat për vitëri, i keni shpëndat e utë, për vitëri që nga për dhonë, për mjo njerës dhe në nevoj, bravo, Meister, faleminderit shumë. Po, po, edhe ashensori për njerëzit me nevojt posaqme. Faleminderit. Alltrade, ndërsa për banesat ashtë, për banesat kualitetit haj, është Alltrade, që ka institucion parashkollor, Linda, Alltrade ka market ushqimor në Prishtinë, Fush Kosovë, Drenas, edhe ka pik me materialin ndërtimore. Ndërsa, këtë shka është shumë, kështu shpejt e shpejt, mi thonë, që mi kuptu mirë edhe njëherë, për banesa, shka ka aty? Ka sistem të plot menagjimi dhe mirë mbajtje. Tamon, jo me të najtë dera garaj dhe së qelë, që përna rineve, me një vanë farqeta atje. Po borin, hinë kush donë aty, delë kush donë, hajtë babë. Pastaj, ujë 24 orë, hajtë vitë, sa me thonë, sa ja pëdijet që e kanë ujë 24 orë, së nuk ka banes, s'ka kuptim me pas, s'ka nevoj me kalëzu që i ka 24 orë, dhe vëzhgim me kamera, marketin të dera, restoran, pishin, byllur, spa, sauna, krejt, la, veç ti për mungon aty. 0800-77-770, kontaktoni me Alltrade Center dhe do të përjetoni pranima që to që i ku mizitu dhe vetë banesat, përshka që me di që ka paraklamojmë, po ashtu dhe në majster kam qenë, sepse zbanë më rajtë, qështë më rajtë, pa folë, pa po, me folë, jo, që e live. Edhe ma mirë se këtu, i këmë po vetë. Pra, 22 vjetë e njohur për fuqinë e saj. Faleminderit shumë Alltrade dhe Meister. Kafe? I këmë thomi nga pru një aparat kafes këtu. Fërc, po, princit, po, vla. Urna? Ja. Një api para emisionit, sa më këthjellë. A të shkojmë fillin quiz? Okej. Pjesa parë. Po dhe pjesa dytë jënë njën sportist. Interesant sportit në quiz. Një sport i tavolinës që quat. Dërsa pjesën e parë kemi motivim, inspirim, frymëzim shqip për të rinjt dhe inspirim edhe për familjet, frëmzim edhe për non e djall, pastaj djall e bab, non e qik, qik e bab. Familje motivuse, baba, vajzen, vajza, baben, e tu i pa na këta, është mje me motivu. Nuk e kam let me bo kësi emisioni inspirus, se stafin që kusë të ndërëp, ju kalëzë kështot intimisht, stafin pives, po, për thomi, nuk kom më letën me bo në këtë halakam emisione motivuse se ka ta këthen kryt, vjedh, rej, servil, bop, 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 bop,
për duhet me gjithë motivimin për mëj, me ju motivu juve, vetëm së për mëj, për duhet për mes musafirve. Cilve musafirve? Sonë të kemi përzgjede dhe i falendorim shumë që na kanë ardhë një vajzë nga Peja me babën e vetë, po ashtu nga Peja. E shka që janë nga Peja? E, Peja me rrugovën e vetë, me malet mirë, po s'ju ka mushë synin zotnive, malet të rrugovëve, se bjeshtë të sharet e ku ta dimnë atje, jenë shku, jenë dalë, edhe në për bot ishin kon shku deri në Gjakov. Jenë dalë në për bot. Vajza ka emnin Mrika, cila është ma reja dhe është në Libër të Guinnessit, a? Rekorde? Libër të Guinnessit është rekord. 17 vjeqare ka qenë në 7 majat më të larta të botës. Botës. Me Monteverest e me Kilimanjaro e me Kretë. Me babën e vetë, se babën e vetë gjelëz. I ka thonë, ku më do më shku, që për du më dalë me shoqe? Qëfar shoqe, ku më do një më shku, tash ka fiqat e mshelë, jo dhejnë Monteverest. Kush është atë, mësë është e ideal? Kjo ishte pjesa humoristike. Bash me babën, ati ftojmë në skenë, babën e vetë, a pa të emni në Arjanit? Qysh ma emni në Arjanit, e babë, këma e di qysh. A më dinë, Rostem, Laz, Bob, Arjanit. Ha, dan, pali dhe, ha? Arjanit, Bob. Djalë po. Bob, haç ka lidhje, pja pranojmë. Ftojmë në skenë Mriken dhe Arjanitin. Vini në skenë. Arjaniti, kom pak fjellë të gata unë në fillim, po, Mrik, për ju. Që ujin, orënën një shërben një vetë, lërgona pak puna e distancës. Munimi hek maska të jemi në distancë, ju e një familjar. Kom pak fjellë të gjatë, Arjanit, në fillim, po për më vjenë që ashtu bërborë. Për më vjenë që ashtu. Kur jem njësë, më tha, babë, tha, apo veshë, më tha pak ma mirë, tha se me teshat bjëshkatuarë vazhdimisht, ajo përkeshan për ty. Po, a përkeshan? Shka i këthonë, më ikë pse i thashtu përkeshan, përqeshuës du të më thonë. Na, sin pej. Sin pej. Më ikë, mirë mëma mirë se erë dhe. Mirë mëma mirë se i gjej. Që që kjo që i ka kush rastisht se ka pa, bashkë me babën e vetë, ka qenë në 7 majat me të lartat botës. Se më falënderit për ftesën, për konsideratën dhe aktiviteteve tonë, më ikës, të me e si prindi më ikës, edhe për gjitha. Përgëzoj për shikushmërinë, për udhëheqjen fantastike të misionit. Mendoj që është një prej misioneve më të shikuara, padyshim. Faleminderit, Arjanit. Mrika, pi merr fjalën, se bëm falem na burrat. A s'pëlqen ba fol fort, a? Jo, jo. Mrika studion juridik, ndërsa Arjaniti veç është jurist i diplomuar. Që kur, Arjanit? Unë punoj si avokat prej vitit 2004. Bravo, bravo. Po ka punë? Po, po, mirë. Hajde këthejmë tash të kjo pjesa e bukur e natyres që ka falë Zoti. Mrika, e para, ti tha a babi për bjeshkatari, për alpinizm, për krejt? Babi më prezentoj, e mandena unë e mora maljen, kë bashkë me mua dhe... E kur e keni marë maljen ju? Ka herë, ka herë. Mrika, kur fillove, hajde më blizë, vitë shpetë, në për Kosovë, që është tekën, për shka që në duhet për frimëzim, për brezat e rise, në i myti rinin, droga, alkoholjet, shëtitjet pa pikë nevoje, janë një vajzë e shikus të ndëruar që e një edhe bota, po edhe është e shëndechme, për të kalëzën ftyra shëndechme. Faleminderit. Pse, Mrik? Zdi, unë e gjithë mund kom qenë sportiste, kom ushtru karate 10 vjetë, kom qenë kampion e Kosovës, kom ushtru skem, gjithë jo më marë me sport. Kemi një shpi në Rëgovë, në ena shtu pak të Rëgovë. Një ikqi, për kalëzën një e Rëgovë. Edhe jemi dojnë gjithmonë natyrë, nëse e vogël, kom dojnë natyrë me babi nënën, mandena dhe me vlanë, edhe apetitet vishkojnë të uritë vetë veteo. Gjithmonë të deshë ma shumë, bukuritë ndryshmet natyras, veç e gjej, e kom gjejtë veta natyrë shumë thjeshtë. Edhe kapak, jo të na, jo pak aty, hajde përshkojmë në Shqipni, hajde përshkojmë Alci, hajta është përshkojmë Bulgari, dhe i sa po në vitën që shkume dhe në mojnë matë një alë botë, që është e verisë. E babin a thire, a tha vijun me ty? Jo, e babin. Unë e ka qenë kërësës ko mujtë me shku vetë dhe me pas dherë, si kom pas vishtat me vjetë, si e mitër, jem duf me pas një shoqërus me vitë. Ma reja në botë që i kam rritë të moja, a jeni? 7 majët, po. Ka është Samantha Larsen, kanë qenë, a ka qenë 18 vjetë e 311, e unë e kom pas 17 e disë shka. Më thoni, pjenë ma reja në botë, që një rekord mene,
Që anë që di, as ta kum po anaj, po dhe rekord mene, rekord girl, më thona, leti. Jo, as ta kum po anaj spot, rekord girl, as ta kum po anaj spot të lava, as na i spot të shdri pjarë plonit, kësi, as ta kum po anaj spot pita, anaj san. Që di. Është interesant, shpesh kom pasë, në kundër thonjë me to, është shumë normalje, si përsan, si femë, në dim. Gjitha gjana që i ka rritë, kur s'ka ditë me manifestua, s'ka ditë me tregu, edhe gjatë ekspedita, vazhdimisht, unë gjithë keni majë. Është interesant, nuk ka frikë prej aspej lartësisë, asë fizikisht është shumë e fortë. Kilimanjaro kom testu edhe qëndrushmërinë psikike të saj. Pse ka qa problemi pa të Kilimanjaro? Po, Kilimanjaro është maja ma e lartë ku ti sfidosh me lartësi. Mm-hmm. Do thot me aty paraqitjes mundja e lartësisë. I ka 5895 metra. Edhe çka po është? Jo, kjo është maja Everesti, maja më e lartë. Mont Everest çka? Tu s'mundesh mungjit pa oksigjen. Në Kilimanjaro, çuçi kaloi testin psikik? Po, në Kilimanjaro dhe e ka lind ideja për në gjitjen e 7 majev. Do thot, kjo është thamë në marrë e mbo që i kanë gjitë 7 majet ma të lartë atë 7 kontinenteve. Thirën 7 summits. Thirët është do thot sfida e dytë ma, e treta ma lartë në alpinizëm. Si që potencija dhe Amerika, Samantha Larson ka qenë një Amerikane, edhe ajo i kanë gjitë bashkë me babin e saj, mirë po ata i kanë gjitë periudhë prej 5 vjetëve. Ne i kemi realizuar në periudhë prej 15 muajve. Për 15 muaj. Si një këtu hiqë kërë një dojë më rikë? 6 muaj si më këtu. Jo, 4 muaj si më këtu në shpi. Kemi bo 3 muaj njëna bastjetës. E një këtu në shpi. Edhe në pas 4 muaj më ndemi këtu në shpi. 20 dit i kemi pas brenda se cilës, veç kur ka arë të 3 Everest dhe Naldi dhe Elbrus, nuk i kemi pas as 6 dit mas njëna tjetër. E nona ka ku ka qenë? Nona ka qenë të shpia me vlaun. Pas ke pas pështu ti me qëllim, ka ka shku? Në ta da të vi me juve, thash. Ku po të marrë, thash, të zosh. Pa bra. Edhe me fmi, edhe me grus. Pa, rabi, etë se pas ke pas me në arjanet, hajti plus avokat, ti dinë kësi trika. Nuk e lu i shohin mirëve që dhe po tezat mirë i kom dhe marrë. Po dhe, në fillim mirë ku ko kënë hapë. Okej, shkut, du më thonë Kilimanjaro, aty ka qenë fështirë, po thu, pse? Pse fështirë? Po në Kilimanjaro, a kjo atë heri ka pas 16 vjetë. Në masë pari e kem tentu Mont Blancën, Mont Blanc i ka pas, është maja me lartë në Francë. Në Francë, po Mont Blanc 15 vjeqare ka qenë. Edhe... Do më thonë 15... 15 vjeqare... Kër i ka kryt 7 majet, kër i ke kryt që atere logaritet, do më thonë 17 vjeqe i ke kryt, kër i ke kryt më ramen. Po, kjo... 15 vjeqe ja ka njështë më dajtë. Jo, ja ka njështë më herët, po 15 vjeqe kem qenë Mont Blanc. Mont Blanc. Mont Blanc, vdekshmeria Mont Blanc është shumë e madhe. Edhe Alpe din me qenë shumë të rëzikshme, kër kem qenë Mont Blanc, ishim e një grupë, për gjithë bafanit kanë qenë, mirë po atit as kush për grupit nuk është në gjithë dinar për shkak motit keq. Mm-hmm. Edhe kem tentuar çat periudhë kohore kem tentuar me nxit edhe Mont Blancun edhe Gran Paradiso është maja më e lartë në Itali. Mm-hmm. Asnjëherë s'e kem realizuar. Në Gran Paradiso kjo për herë të parë është ballafaquar me lartësinë përmbi 3000 metra. Edhe te personat që të trit ku nuk janë zhvilluar organet vitale komplet, kanë vështirësinë me lartësi. Kuptohet, ojri më i rrallë edhe për atë arsye. Edhe u dashtë më këthuj prej Gran Paradisës. Aty për është i përcjellon me matë keq me borë me gjitha. Kur kem shku Mont Blanc, edhe Mont Blanc s'ke mujtë me bomi, po Mont Blanc i ka qenë një testim shumë i mirë për dytë. Mm-hmm. Kem marrë këtu, kjo pak u dekoraju, ka gjatë shumë, mirë po është interesant, na funksionojmë, dim shumë u përlan njëni me tjetërin, po dim edhe shumë njëni tjetërit me, edhe në ato momente, fështira psikike, kërjo, për me ditë. Për ndryshë s'kishim mujtë me realizumës me qenë ato. Ja. Ka ditë me mshamë, me mbërtitë, sa në të kruarë të shvira, dhe se ullë ke krytë, janë iski me qajtë në falë, se fulla. A unë e përtitë që amë theke, kur ishim në tendë, theke jam u kaftof të njeqja, theke si shqiptuarit si të njeqja, shpejt në zetë, shpejt ftofit. Do të që i përtitë që rrugës, mirë po, nuk ma këtheke, as nuk, me, aty pun të përgjigja vis destabilizëm si që kishë, si ti e bala faqosh me në gjitje, me ja, s'po përmendë. Jo qysh ki për ti, po për shka. Jo, unë zakon... punës, sigurisht, tu në gjithë. Fa gabi me bëjke mrika që jo, unë për shamë mrika ku kam qenë, ku më ka qenë të mdekë, para s'vive, ka qenë në hajlë, majët hajlë, si është në pejë. Po. Është shumë interesant, aty më ka rëshit, nuk dija zvetë si e kom ka, për... Për qante. Tash ishim tu hec, është bora, edhe ka gurë për fundi borës. Edhe tash hec me këthetra, këthetra do të qenë ato më promesë më shumë. Edhe kisha parasysh këta.
si sot kujtohet. Edhe shkeli, guri kishen, për fundi guri kishen i pjertë. Mm-hmm. Kjo ka shkel me këtetër, edhe këtetër normal, që në gurë së një vitë, edhe i vishë kër i kanë shku dy komët, aty është diku një 500 metra, është nishtë i kresht i pjesë. Nuk di as vetë si e kom kapë, të rëgajtë. E kom kapë, e ka po edhe kjo vetën, e kom thjeshtë, vullë, edhe u shqetsumë, dytë edhe vazhdumë njësë. Prej ati momenti kur nuk e kom lonë, me mdojnë basë. Gjithmonë për adese, tash, po flasë për kundra saj që është e re, i ka rritë gjitha, po prapë është e re. E re në pikpamjen si qike. Ndryshe kujdeset për vetë një përsen që i ka një përvoj matë madhe, ndryshe kjo, tash është në tjetër stat. Mirë, po në atë kohë ka qenë shumë e re edhe në Kilimanjaro ka lindë dhe ideja për Seven Summits. Gjatë në gjitës Kilimanjaro në 4.000 metra e ka pas një krizë shumë të madhe. Ju parashit smundja lartësisë, filloj me vjell, kokë dhimbje madhe, thjesht heckë që thotë si zombi, pa kur fa kontrolë. Edhe aty gjithë me ndunë që deshtaj. Edhe e kom pas fështirë, po të rëgoj drejtën. Edhe si prim, po, edhe si bashkullëtare. Prim basit e kom shkund, pa kështu adin, thash, a do në mu këthy? Tha, adin, tha, që ish mu këthy, tha, e normal që ka po fletë, bashkështu. Tha që sa po ushtrojmë, tha, adhe mu këthy, tha, edhe 2-3 ore ke mojnë. Tash ani tash, adin, e, pedin ti mija pak si shqiptar, ani hes tash mësë mamre fëtyrën këtu, hes mësë... Po, zëmë horën shtu gjindve. Po, thash që tu po më bërteta hec, tash edhe o këthy, po të regojnë drejtër e ndisha vetër shumë keqë. Edhe pak ku bojnë nërvës, se unë e di, këtë duhet me dhejës ka pak, kur bojnë nërvës, veqë haran, adin, edhe ba mama, kur është në gjithë nalt, janar dhe kam përqafë gjithë. Me nduhën si të shtaj. Andi, ka im këthy atëhere u gëzue. So është në presidence në gjitja në Kilimanjaro. Gjdo në gjitje, ashtu planifikohet që lindjen e djelit me në maje me pasë. Kur më rrinë ti, edhe është në Kilimanjaro ka qenë fenomenal. A që ashtu logaritë e kalkoloni për në mëri që ashtu, për bukuria? E që të bojë natën, që kur të më rrinë ti natë, e qenë ajo e parushme. Për shkatë mutit, se gjithmonë në bazë ditë e mutit këtë suhet, edhe ti do është gjatë natës me jesë për me nëzonë mutin e mi që mos me të ndodhë diçka e kitë gjatë rrugës. Për më nështë farë pamje kanë përjetu Arjaniti me Mrikel. Po, pamjet fenomenale. Me sigurin, në ngrestinë së shumë. Êshtë shumë interesantë, në Sicilin maja kemë pas fatë me pas mutin e mirë. Maja. Ajo nga ka për cilë, edhe gjatë këthimit, më tha, shumë ke egzume, shumë. Gjatë këthimit, babë tha kësha pas dëshirë me pa lindjen e djelit prej Sicilis maje, ma të lartë Sicilit kontinent. Kjo e ka ditë vëqë për Seven Summit. Pa ka qenë pak, adin si... Kujenis. Ani, adin, s'ka problem. Dhe tu e të rrugës, po mendoj, kjo është ku në shpe, ka hy, ka kontrolu në internet, po mendoj. Edhe po vjen, po më thatë, ta babë tha nëse mund dhe mund gjitë, ta mujë më bo femë në ma e rrimë botë. Uf, a të kërë një farë dojmë, adin. Ani thash, edhe të mandi jakom njësme me ndu, ku jakom prezentu këtë projekt, në kam këshyrë si majmunin. Din, e vështë ma vështë në kështu, po, ani mirë bëllë atin. Atin kështë e ka folë palidhe, po. Së më në shpi bëllë, po. Po, jem murë, kjo më tha, se po folë i vesunit është. Jo, kështu thonë, a ki hecë, a ki bojt paradurve këto, të në gjitha ka hecë edhe kjo. Të në gjitha. Jo, në këtu në qëndë. Po, ka hecë edhe kjo? Jo, më shkujtoj që ka dash për të shtu ty, qëntën. Me të pas dash ty të kishë kapë ty, jo që kjo tha për qëntë e këmë kapë. Ki ba bërë shtrejt. Bashdore e një të në pak, po. Gjyshë në këmë Gjakovës edhe i Rusë. A po a? Që është të bat kalëzë, ta pas të të lukin si e, dhe. Por e njët? Edhe në dërpreve. Jo, së dërpreva, vetë, tha, veç unë jem të full, hajtë të shtashtë. Edhe ka ardhë, kur nuk e arroj, ka ardhë në shpi, kem qenë dhomë, tha babë, tha kur kusht nuk pëmbesan, as ty s'pët besan. Rëndësishme ka qenë që na i kem besu një i tjetit. Po pra. Tha edhe, zdoj me botë ma dhe his, as me kokën his më s'fëll, tha na ti krymë punë tona, tha edhe rezultati, tha e të regon, a e bojmë, se bojmë. Edhe problemi ka qenë si mi atë qenë bisedën bashortës. Gruse, shumë sviduse. Po, pra gjithë shka. Shumë svid e bashkëshortja i ka ditë ma mirë se na logistiken ka keme shku të keme shku. Dhe është interesant dhe simë kjo është sporti ma ekstrem. Po. Kënë gjitë është një maje, ti përshëndetesh me ata që mbesin aty si më shku në vitë po artë frontë. Zirë, në kanë vdekë plot vjetë atje, plot vetë
me po mendoj morti ka gjymtyrën pjesë këto gjymtyrë pjesë hipotermia shka ska hipotermia gjithçka edhe mandej ka dal dale bashkëshortja filloi të bind edhe e morën projektin po mendoj u duke me shku mirë po nuk desha me shku me kompani të ndryshme amatore për arsye se dallon çmimi normal amatore profesional mirë po ka qenë përgjësi e madhe më shku me një 17 vjeqare me i marë ato rrugë, edhe e kom kontraktu një kompani të Amerikës, shumë profesionali, shumë të mirë, me ndoj shatë isha me ndodhë diqka, edhe me ndoj është ajo që i të brenë shumë për pak, për një pages, një ndryshim të vogël, pra. Që ka përbën ti matë punë, ku gjithë, edhe? Edhe me ndoj kem vazhdu, kem fillu me punë, me ushtru vazhdimisht, ushtrimet i kem pas... Qfarë ushtrime, Renit? Mrik, qfarë ushtrime? Faleminderit. Çfarë është prima e vet? A thot ta bënë më atë dy flamuj ton? I keni aty? Një pisha, dy ti kemi, që tash i bim. Për shkak se me dy flamuj i keni shku mrik. Është vërtet po? Po. Që pa dy flamuj të në 7 majet e botës që ta i kanë qumë. Që ta janë flamuj ton, të oksigenit, po... Që mrik? Vashta. Po po, me vet i flamuj. Edhe vazhdimisht na kanë pyet pse dy flamuj. Gjithka o dasht me ju të rëgu. Stero, ma mirë. Qa ju thëjshe? Ju të rëgojshim komplet. Flamuri komtar, edhe flamuri Kosovës, flamuri shtetër. Dyja tona. Qështu mrikë, i na e shurdhove, kur i arë të folë mrikë. Pa, pa, sa shumë pa folë që breqit. Qërgucim pak babi. Qysh ja qele mamit më habetim? Unë se ja kom qele mamit, ja kom lomë babet këtë pun, a i ka di qa me vo. A pet tjela të kërë, Arjanet, qysh ja qele mamit mrikës më habetim? E di si funksionon, ja? Njerë ja kom shu dhe më dollë. Ajo ja ka njësë për bërtit. Jëmë këthy, ka dalë dollë, ja shkoj të uzbut. Edhe kur nuk e arrej një shok, dule më dollë, kja filloj me qajtë. Qka përdoj me ndërmarë, qka përdoj me ndërmarë. Edhe a i tha, a i din tha që nëse dëmë veprimet noja me ndërmarë, duesh me rëziku. Zbonë punë të mlaja për rëziku. Andi shkoj, interesant, si ka dalë dollë, të uqecu. A ditë kur jem njësë për Antarktikë. Dhe kemë realizu Kilimanxharën, kërë kemë realizu Kilimanxharën, ajo veç filloj me, se tonë kuonë më ka kontaktu, si është qika. Thashe, për mu, së po pëjtë kur, e që mërë tha ti tha, i kika, së po, 4 të kusur vjetë, apo ajo fmi, tha po ma mërë me veti. Për normal. Edhe, kërë jem njësë në Antarktik, është një moment që nuk e haroj kur, e kemë një orë gjaka, ti pim kafe edhe erë dhe ullë, tha, ishin këtë gjithat paketume për munis. Tha, a kemi ndu ku për nalën, si për nalën, edhe mi ndodhë diçka, qka bojmë na. Edhe thash, nuk është në projekt me ndodhë kur gjo keqë. Projekt është na me pi kafe, kur ti krym këtu, na me pi kafe. Unë jëmë tip, një qëndrim pozitiv, optimist, gjithë mjetë. Po që më ka përqof, ja ka njës me qaj, thash, vështë një kërkese kon, thash, mos komuniko negativisht. Jo përshkak me, po përshkak qikës, që mesaje pozitive. Pa. Kur kontaktojmë, përshë që qika, po ka dëshirë, po dërë me shku, edhe kur, mu asë njëherë se më ka thonë kur gjithë. Kretë, jënë krymë, kanë të regu njërës këtu që ajo ka qenë, 12 kg i ka hëmë. Po ta pozitive, gruja, femna, ta qelë rrugën për jetë, a kësi, bëjtë, a urdzu ta halo? Ka. Po, hajtë se e shini. Po. Me zdojnë që në fjellë të mira që. Ku. Mi që du për rinë Antarktik, martosh me Arush, që të edhe hecë. Ska Arush. Dhe pingvin, se aty ska Arush, Arush aty më pëllë, ne, pingvin, ani pingvini, edhe ma zëtë njëm pingvinat. Kuk? Aaaa. Pa që shë hecina, da? Vi që omorë, se li e në ligji, që farë, se shas për folje në emisial. Kam pas kontakt me i pingvin Facebook. Po, a? Që farë zoje, ku djajki, po që shë si gra, tëke. Dhe kje është dhe pak, as pëshini që farë emisioni frëmzusa, që farë familje. Mrik, kalzana qysh keni mbet në Antarktik, vla? Në Antarktik kemi mbet për shkak mutit kaq. Dhe? Dhe jemi mbet 12 ditë. S'kan pas njerëz të kontakt me ju, a? Jo, nuk kam pas kontakt me njerëz. S'mundet as kush me mbrit. Është dush prej Kilit, është fluturimi 6 orë me aeroplan deri në kampin që është Union Glacier baza Antarktikut, ku prej aty shpërndohen aeroplanat për me shku në South Pole, në base campat maleve të ndryshme. Edhe prej aty dush me fluturu dhe 40 minuta për me qenë aty ku kemi mbit na. Pra nuk është kontakti.
Për arsye se për me fluturu aeroplani prej kampit Bost Antarktikus në kampin Bostonin, do të me pas qasje vizuale deri në 5 km në të dy anë. Me pa. Po, dhe të na, ose nuk ka qenë qasja e mirë muti mirë në base camp të na, ose s'ka qenë muti mirë në base camp të ata dhe nuk kanë mujtë në fluturu aeroplanat. Edhe kemi mbetur prit për kohën deri në 12 ditë që ka qenë ball cash për arsye se... Ushqim? Ushqimi, që ata desa me thonë, mëj me thonë që e kena thy dhe një rekord tjetër në krejt ekipa në Antarktik, se mas shumë të që kanë bet ka qenë 4 dit. Po? Blokada ma e ma, dhe zakonisht ushqim marrin shtes për 3-4 dit, jo për 12 dit. Edhe jemi ranë që a gjendë, disa që gumat ose qokolada që i kemi pas për maje, lujshim letra dhe kush fitoj ke loja, ne merë ke një gumën ose një qokolada. Një gumë, një bëmpan. Po, për minda. Kemi unë këtë shka një herë në ditë shumë pak, jemi po... Ramazan. Po Ramazan, Ramazan jo. Po ka që e kemi pojtë pozitivitetin të për shumë. Edhe energjime, sigur, ju kanë kalzuat, a mësë me hupë, mësë me livrit fort, mësë me fol shumë, mësë me kesh shumë. Do të me dit me rujtë energjinë shumë atje. Për gjithë shka e kemi pasër aret zbashku me babi. Nëse në jam qupi gjumi gjatë natës për me shku në banjo, jemi duhë më qupë për një herë. Pra rësuse nëse babi qëtë ma prishë gjumi në hupi energji, edhe mu më nevëjitën të energji a me rujt, edhe gjana të rëshme. Dhe më thonë kombinime ndryshme. Frik? Frik. A humbi shpresa që ju gjenjë ose mundin e më këthy? Ka pasë raste kur ka humbi shpresa që dhe gjithë. Po, ka pas shumë njërë se kanë... Ra imuniteti, sa ishë probleme. Ra imuniteti, shumë njërës më nuk veshin në tendë në kuzhinë, kemi një tendë e kuzhinës, të dining tënë, ka pas shumë që vishë nuk veshin më në tendë, asë nuk veshin më në qatë një rëndite. Se s'kën ardhë? Pra shtuje, se vishë i ruam morali gjithve. A ka shpëtu një gjithë gjallë? Po, gjithë një savet, gjithë, 4 vetë nuk e gjithë. Po, gjithët një onet sënda... Po, sa vetë keni qenë krejtë? Nuk e di sa kemi qenë krejtë, kompi kemi qenë... Për krejtë botës kemi qenë 30 vetë. Po, 30 vetë. Ti zëllumë që keni mbejtë. Po. Po, prapo dushë me mbajtë atë... disponimin e mjësë, me disponim të këtë s'ki që ka banë. Shumë një të me i, që ka me fajtë. A të beseshin shoqët kërë ju kalëzeshin në Facebook që i nga bloku? Po, aty besos besojo, da më dhe më dhja, da se me qepë në kri dëmë dhe dhe... Ska internetet, e sigurisht, a? Jo, kur gjëhet, që është vish një GPS. Jo, vish me një GPS, është... A funksionoj ka i? A i funksionan me... Po, e baterit? Me solar. Më shtë ajo tabela solar, e ishën biten, është në Antarktik 24 ore ke dit, drit. Dhe vazhdimisht treken në tend, apo kur hëtë shemi që të shenë në qantë, pas? Solar, në qashtu, shkëshim të kur sa ma shumë të e kur syrë. Temperatura, minus? Minus 40, minus 30, vogër. Aty ka qenë mrika, në Antarktik ka qenë mrika, mrika ka pas, që aty ka qenë të hundë. Që aty mu ki kujtu? Se? Punë e hundës që e përmenë shpesh. A, po falë njerës, të përshet, të bimë manë njerës dhe në Antarktik. Se u ngri kretë, a? A, kesh ka qenë shumë. Sfidat ndryshme, kur kemi shku në maje, ka qenë shumë moti mirë, për kur kemi këthi prej maje se ka kap një stuhiti për e madhe, zakonisht në jemi të lidhën me litar një një prej tjetërit, pra shtyje se nëse bjen dikosh në kravat, me rakret, me pështu një një tjetërin. Edhe nuk e shishe asë një një tjetërin ledhë, sa të që qenë akon, edhe kur kemi këthi në tjenë, do të mi hek kësetrat, të pajisjet, për mësë me hi në tendë me to, pra ashtu i se mund është me qky tendën, dhe nëse qky në tendën, dhe në vetë jashtëm. Mund është mund ngri shumë letë, minus 4-5 minuta dhe të shkanë. Edo një kom qenë të ndimu një shoqë, ajo ka qenë kirurge, dhe asa ishën të ngri gishtat, edhe gishtat më hup karirë, asë me me punu, dhe në hajtë me bo mirë. Të ndimu jam habit e kom hek masken, se kretje e mbulume, më ftyrën e kom hek masken e kom lion hunde n Më ka njësë, po më ndenë amus se kom dikur, ka kur fillon gjaku më të rekë, vishë nuk ka më ndjenja. Edhe momenti kur më ka para si shtë guida, e ka po dhe më ka bo që e ka banë hinë me një herë më randa në tendë, më ka shtu në tendë dhe më ka bo nuk du me të po që delë. Prej tendës edhe me... Shtoj hunda? Po më ndenë amë shtoj hunda, jo më duf me mbajt me bafat, jo në ato shala që na i qesim, me mbajt në zetë për me pështu, fatë mirësisht ka pështu, po në ato momente nuk më karo me të regu drejtën, në sy hunda për më shkon asë për më shkon, se shumë kom qene ljumë tërë, që e kemi në gjithë, se ka qenë shumë aja sfiduse dhe ka pas, më fillem, para se më njësë për një me kemi pas shumë komende negative dhe jom shumë kom gëzu kër e kom në gjithë majën edhe për mirë. Ka qenë një prej... Për besë, a janirë besom që për mdoke që di që për fëllë një shqipë. Po për besë. Sepse jemi mësu... Në kara shumë. Jo, jemi mësu veç një përbohët me parme, në u do kënë interesant qenë njërzit edhe karakteristike shumë baba me bjen.
Antarktiku është, në Antarktik kemë su shumë gjona. Në prej Kilimanjaros kemë shku në mojën më të ftoftë. Të të prej Kilimanjaros në Antarktik. Edhe aty kemë su, si e përmende ma heret, që është në si me rujtë energjinë. Rujtë energjinë se gjdo levizje u duke me kontrolu për shkak se trupi hargjën energji edhe gjatë të i rezistu ftoftit. Edhe ftoftit, edhe të mënu shumë. Një gjatë që mu më ka dokë shumë interesant, kur kom shku, sandi bashkë nga ka të regu, nga ka thonë, nëse keni nevoj me urinu, urinoni me njerë. Për shkak se trupi hargjën shumë energji, dhe sa e mba në urinën. Êshtë të garitet. Du të më thonë, du të mi hekë. Du të mi hekë me njerë. Edhe normal, urinon është tenda, po më ndojnë tendja në ato shishët, se s'mundesh me dalë jashtë. Po, se kërkush... Po, jo, është interesant. Jo, jo, atje kur shkon, në fillim sezonës, është një sanë që na e kemë pravusë, shqiptarë, kjo është edhe mareja që është në gjithë në Antarktik në botë. Hapen disa vrima, edhe tash jem të lidhën me litarë, edhe të vjenë me urinu. Edhe tash duesh mi thonë, udhëhecit, kom të loj me urinu, nale taj një minutë, urinon shishe, edhe qatë shishe veç e pështjel, që tash po flasë, po i spikoj edhe është fakt interesant. Po më shumë normale. E kanë ato izolatorin e vetë edhe fut në çantë. Dhe duesh me bajt urinën, deri kur vinë të ato vrimat, jënë disa vrima dhe qatë vrima, qatë urinë, për a e zgudzon më ngri, se është paraset pesh. Dhe të atyosh me nëndësi sa më pak me pas pesh. Njëjtë në sand e bon edhe me nevojtë madhe. Në kretë nevojnë e madhe kemë bajt. Me vetë. Një mujtë ditë me vetë e kemë bajt. Është do, ajo ngrijet, për një minutë, ajo ngrijet... Ma mi një dojtë që ta se ne e shokë pisë. Po. Pse nuk gudzon me... Nuk gudzon me... Mendot ambientin, a? Për shambull, në Antarktik nuk gudzon me urinu për shkak në gjyres, që mundet me marë në gjyre të verdhë, bora. Po. Në Antarktik, veç bardhësha, kush gjithë shkete? Edhe, është në faqe për ndërprej, në Antarktik nuk bjan shumë borë. Edhe për atë arsye nuk mundën ato më... Më mbullu. Më mbullu, që aty është arsye. Edhe ti për me piuin ti do qatë borë me marë, e merë borë në glacirin, në shkatë vokil për me shkri me bojë, edhe për atë arsye në pikat e veçanta aku për arsye për mësë më përzi. Pa, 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 ku shka me të denu, aty policë nuk ka? Jo, denojnë edhe mirë. Denojnë, denojnë. Janë ata rëjcat e parkët, së është e mbrojtër. Borën që shja bëshit për mi shëndrun oj? Shkrinë edhe bukan. Me kerozinë. Oke, në tend apo dhe rrugës? Jo, në vësh në tend. Jo, në tend. Në tend e pa të hapë kuzhinën e në të diku një 2 metra. Qëfar shije ujë, Arenit? Po di. A din kërë mbytë është në bazën, kërë zdenë atë në fillem? Që ashtë të doka? Po, njëjtë është shija, se i qatë edhe hapa për me dëzinfektu. Aha. Po ujën për shkak se mund është më smuhë. Shumë do është me rujtë vetën, me rujtë shëndetën, se në momentin që smuhash, atërë gjithë shka mundet me mbaru. Ka qenë njona, ka qenë ekipë, nuk e dinë se një ekipë tjetër, jo me neve, ajo është smuhë dhe ka pas diare, edhe këtë ekspedita i ka dështu, pra si është është dashme ndajtë në kampin bazë. Për shkak se do është me rujtë shumë vetën, kur je në ekspedita tila. A keni plan me bo prapë kësi ekspedita? E kemë këta një ekspedit fort. Jënë kryu rekordet, ta shvesh për qef. Majet nuk kryu e në kur. Njëri nëse da me thy rekordet, ka rekordet me thy sa dush, dhe shmi lyp, me hilin të natë dhe me këqyrë për qka ka. Në me babi, jemi të planifiku me shku dhe në disa majet tjera. Për me burë që të përtoke se bol. Po përtoke mirë, po edhe atë jemë. Sa ka kushtu vizita, ekspedita e 7 majeve të botës? Shumë ka kushtu. Sa pare? 200... Spet ves, kështu që përmë interesojnë punë të huja të djallë, po përdo përdo dikom tjetër. Po ka kushtu shumë, ka kushtu... Oke, mbi 10.000 euro. 11.000. Shumë, oke. Shumë ka kushtu. Keni pas, ju këta, bartin e dy flamujve tane, keni bon nga se jeni shqiptar të i veni. Sigurisht që u përmen edhe Kosova dhe Shqipnia përmes juve dëve. A ju kanë dimu dikush në një sponsor? Jo... Asë shteti jonë, asë Shqipnia, asë këtë kudo që ka shqiptara. Ne, fillimisht, unë ju kom drejtu, kem përgatit projektin, projekti ka qenë shumë profesionali përgatitur, ju kem drejtu me e-mail... 58 firmave, kompanive, prezicioze, qeveris, ministrive kompetente, asë një përgjigje. Kryeministri Ramush Haradinaj, ashtu kemi arë deri të një takim të, e ka shfrytzuar drejtën e vetë me një shumë të hollave për me nëndimu, jo me vendim qeveritar, po që ka mundësi, ka qenë një ndimjes modeste. E kanë dhe në 10.000 janë ndokët? Po. Ndokët që qështuar? Edhe
prej Shqipërisë e kem kontaktin me presidentin Ilir Meta. Ai na ka leju shtetësinë e Shqipërisë na fat prej 24 orëve. Bravo. Ajo ka qenë një ndihmës shumë e madhe, jam shumë mirënjohës gjithmonë. Bravo. Ka qenë një prej stresave më të mëdha që kem pasur, ka qenë ekspedita paguame 90.000 dollar. Gjitha kanë qenë paketuar dhe na nia përpara po marrim, po kuptojmë, nia para se me bileta, me gjitha lëme, po e kuptojmë që pasaporti i Kosovës, pasaporta e Kosovës nuk pranohet në Amerikën Latine, perspektivisht në Kili. E informatat i kem pasur komplet ndryshe. Çka më bua. Edhe çashtu është realizu takimi me Ilir Metën. Me Ilir Metën, edhe ka qenë shumë interesant, ajo ke kam pas shumë komente dekorajuese të njerëzve. E kam pas një bindje, nuk e di pse. Çka thashim Brianit? Hajt me një koment shto dekorajues. Jo, kem pas takime edhe me njerëz bukur, po mendoj nivelit lart. Lart. Edhe vazhdimisht kam pas jam marrë edhe kjo ja nisi me çaj. A janë jo s'po na vi neve na vi kështu ashtu çka po thuti? Po frymëzimin për gjeneratat e reja dhe për prindit, çka të kanë thonë që s'ka dal ashtu aty ne? Diko shumë gëzojke. Që po shkoni? Jo, që s'po shkojmë, po nista për shkakun ndërsa edhe prej antarëve të mi të familjes, ata prej frikës. Ata prej frikës. Po, ata prej xhelozisë, çka thëshin? Po ata njerëz tjerë, jo, mos ka shanca, s'ka shanca, edhe kjo ja nisi mund të kraju shumë. Sa që më kujtohet, kem qenë një vend, janë isi me qajt, edhe kom kap e kom shtrëngu, thash, gjdo është me pas planin B. Interesant, besim e kom pas një bindje, se jëm njësë dhe preja saj që presidenti Meta është edhe sportist. Po, edhe, a qenë e peshngrit, ha? Po, a mund? Ka qenë peshngrit, po. Edhe është adhuru si i pyjeve shumë, po. I bjergve. Mirë po, të njëjtën ko është edhe interes komtar me pas të femën ma tre, sportin ma ekstrem. Pra. Sportin ma ekstrem. Kjo ka respekt veçantë në komunitetin e alpinistave botëror. Edhe e ka kuptuar shumë mirë. Edhe një herë që ta, do më thonë, mriken e respektojnë tepër komuniteti alpinistave të botës. Të shqiptarët. E respektojnë, mjaftushëm. Hiç më skof tepër, mjaftushëm. Shqiptarët. Ajo më na ngjof bota është një barsoletë që thotë, pikajtje, si më thonë, prej Shqipnis, prej një shteti qëtë, thotë, jo, anëgjen që ta, jo, pi Shqipnis jem. Për dini, është pak pa banale, po zbitojnë. Për ti. Shqipëni e Kosovë, kur thuhet, po Konga është qashtot. Edhe një detalj duhet me përmend, me presidentin Meta, aty ka ndërhyrë dhe disa miqë për mëndaj që u realizu takimi, ne kur kemi mbetë në Antarktik, kur ka marrë, thu ka kërku me pas një takim. Me ju? Po, edhe jem taku, edhe kur edhe më ullim për në këshyrë. Tha, e dini tha që gjatë tërë kohë sa keni qëndru atje, une kom qeni shqetsum, mos jo mune ajë që ja mundsova me shku, apo kupton? Oh. Edhe ju me vdek atje. Mës pëndohet dishka, mës pëndohet. Po, e keqe. Thash, presidenta, e fatësht, po, tha, këti di, tha po, e kom di vetën shumë, u gëzu shumë që na, na po. Ali, ka qërë që si ka një muju, ka ndasht një nga thonë pjubo farvakije, për shetë koma, për del një pingvina, në po. Akri, po pingvina? Ai, s'patën pun tjetër është, s'patën pun tjetër me shku mund gjitë atje. Po, dhe? Rima në për tokë se për të përshku atje. E kanë dybë, fatë jenë shku. Shumë interesant, Arianit, zane që edhe Mrikë, zane që nuk jeni ju ata personarë që për cilë po flasim. Shumë interesant, qëfar suksese, qëfar iniciativa shqiptarët individualisht. Individualisht, po. Shumë interesant. Në mënyrë grupore, pak, ma nuk e dipsa. Dhe shta që ja duen njërën vizë vetë. A keni pas shqiptarë tjerë me ju në grupë? Jo, në këtë dhëtë në papasë asë njëra. Se ishtë të thujnë gjysë, dy partë. Po, po, normal. Ose ishim prish rrugës. Pa, famon e pse kanë mëri këta. Se ta këshin bërë rrugës, se ka mund është qëfar ftyre, je plak, se ka mund është atë këthejem, ishtë të thujnë. Është mirë mësë mi marë për bazë mendimet e njëzve tjirë. Edhe me vazhdu me tonë, dëna. Po, normal. Në mendimit, besimit. Që e rasti konkret. Jo njëherë, 7 maja, kërësorët. Unë e kom ujtë edhe mos mund gjitë majë, unë e kom ujtë më kësy prej majës, jo përshkak në dështa që në nuk jam e aftë, ose nuk kom qenë mirë fizikisht, për asyjet motit, është moti i kesh nuk në gjitë, është kretë më të ranuti, veç nuk mund zanë në gjitë. A në dhe që ti e në gjitë, tash, pra daj për flasë. Se unë e kom pas, na kur kemi qenë Mont Blanc, unë nuk e kom gjitë, asë Mont Blanc, në asë Gran Paradisën. Edhe unë ma kam bo, aja përshkan Kilimanjaro, se baba vet i ka paret me që, se aja nuk i kish mujtë asë dy hapa mi bo.
Edhe unë e prasim e shku në kiri me anxarë, i kom po 16 vetë dhe më patlion për shtypje fjallët e tina dhe kom kutu që për një me është e vërtet, që në ndështa nuk më mundgjit asë dhe i kom pëjnë të porë, kiri me anxarës, veç babi për më qënë. Ja, për me motivu një një qëtërën si na... Ajo është komenti maj poshtër që... Cili? Qaj, që kjo apë? Se është komenti njërzve që... është fatkecisht nësi popull pak në përshëndrimit dekurejus. Njërës ka nërë mu me më përshëndet në raport, ma ka hep dorëm, ka këshirë sy, për pështërngon, kështë të tu hy për Everest, tha e me dekë që i ka prasy dhe që atë më bo. Po grejtë ti. Kritë sanë dhe të regullume. Ashtë koment i poshtëraj se të kjo mund ka pas mundësi me ndiku negativisht. Mirë po, nuk ka ndiku negativisht, ka njërës milionera, po për i me jam sy e Everestit, është me pas diçka të mrenshme, që është problem me shku. Unë e më rikën, asë kom majtë shpindë, më rikën e kom panë situatat matë poshtra që mundet me egzistu, që veç unë e kjo e dim disa gjana që si din kur kush, më rikën ka hesë në për Kufoma. 7 vjetë, ko. Në Everest, Everest i vjetë ka qenë, e tash, si. Kufoma që kanë qenë me vite, me vite, sa të si prekër, apo aqë? Po edhe me vite, po ka posë që kam dhe 2-3 ditë për parë. Ato ditë. Do është mu ka për to, me kalu për mbi to, tash, parja së qënë atje. Na kem pas milioner që orë të parja, para neve. Edhe o këthy, para mojes. Amerikanë, së mu i keme ka përcuj ku fomen edhe u këthegjit e poshtë. Por nuk bën mja hupe edhe njerëzve që na kanë inkuraju, ka pas edhe... Për dekurajus po flasë. Ja, veç për dekurajus, se tu i përmenë zhdukën ata. Se pafatsia, thojnë, do shëqëri. Po. Pafatsia lëpë shokë me bo. Nëse aj, s'ka mujtë ku gjë marritë, këqyre dhe ty me të bërë. Po që ajo, shtë. Shtë që tu i folë, tu i distancu, ata shko njerëzit... Tu largu. Tu vedisu dhe... Shapë thu ti negativ, i këpiktuit. Aj mu, por as ka mërmoni, ma mërmoni, u ule shkreti me hongër. Buk, tha, s'ki me mujt me hongër. S'ki me mujt, një lëbirit, 5 vetë, thalë, s'ku me hongër buk. Më nëzisht për presë, mi kryu me nësionë, më shku me hongër buk. Shembol, palidhe, i but. Jo, mjetë. A, mërik, ma fështirë mund gjitë, a më lëshu në dashë një majës? Onë, ma fështirë është më lëshu. Ata thojnë që ekspeditën majën e njëtë momentin kër t'i këdhe eshë në shpe. Nëse jenë majë është vëgjysa ekspeditës, për arsye se aksidentet matë ndoja ndodhin gjatë rëzbritjas, në një je e lodhën, e raskapitme totalvisht, nuk mbajnë kom, në ndu je e gëzume, që e ki bu majën edhe kujtë... Ka një herë... E shën pak vetën. E shën vetën, se e majë a krypo. Mu më ka ndodhë ndështa prej, për shembul në Everest, kemi qenë të këthy prej majës. Zakonisht e bën njëri, e njët njëri majën, kur këthejhet flani natë në kampin 4, mande i këthejt në kampin 2. Unë edhe babi për ashtyje se mi duf me shku në majën tjetën dhe nalë, nuk kemi pas mundësi me pushu në kampin 4. Edhe në prej lodhës dhe pak e kom shu vetën, ato device, ATC device, po që ta mundësën me zbrit e poshtë militar, unë nuk e kom lidhë si dohet edhe vishë më kara poshtë. Edhe një mbet pa isin për më shdry poshtë. Kja ka qenë pak neglijenës, pak lodhje, gjithat bashkë, që pa që ato anë nëse kësha, është gjithë më plani bët që e bën militar e lidhë me karabina, po aja është shumë e rëzikshme se kja tjetra. Edhe që to zandet e vogla munden me të kushtu me jetë. Po që gjithë edhe moti mandena e merë ma keqë, që ma e fështirë është zbritja të sanë gjithja. E dojna, ki përvu në herë mund gjithë, në përmolle, në rafsha ki përvu? O ngrive, në rafsha ki përvu me hecë, qëta është për këtë, rafsha ki përvu me hecë, hajti herë përvu, hajt, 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 bravo, vazhdo, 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 bravo, bravo, e kemi nga do fartrika që shtu. Arbenit ju ka prish lajnete rrugës, ka më shku mi anesh, e do një spëja kërdën. Mësë ngri Arbeni. Shikus të ndëruar, Mrika me Arjanitin, frimzim. Bravo, bravo, bravo. Bravo, temen, edhe gazetar ka shku, frimzim. E me eqë për gazetari Arjanit, frimzim për rinin. Mrik, nuk përfolim negativesh, por përflasim që, kur përshojmë, kur përnim rinia, paletzu, me droga, me sene, bëllë problem. A që ftyrat përkazojnë sa të qetë deti sa maj thellë, a që maj qetë kësë fjellë për sërisë shpesh? Kjo është ekspeditat i ka ndimu shumë së është shumë e organizume, është më ushqim... Ta shumë shtarake është kjo? E kontrolume... Ta është zga bërë, kur? E kom pas një pyqe, asë i lidhëm me qatë komente dhe për një alpinisti shumë të njoftun në Antartikë, kur nuk janë.
Edhe tash mund të thëshin Crazy Father, gjithë kam kanë thirrë. Pse Crazy Father? Baba i qmendur. Po shka bëshë se? Po që e ko marë qikën që e më shku, po mendoj që e më shku me qikë bashkë. Po, lëse ka pas, po s'ka pas as një, as konkurentës ki pas, bile 17 vjetë që e gjysë jo, me vetë, ja? Ma reja, aty, kërkun shi? Kam ku ma reja, kom që. Ma reja, ka qenë kjo në kam, po. Crazy Arianit. Mirë të pas ka thonë. Edhe në pytja, i po më thëtë, apo më të regonë, thëtë diqka, e ka kalu sfidin matë madhe në botë, 48.000 metrës, një maloj i ka kalu. A i bërë si ka një, 7 gjishta si ka. Prej morfe që ja kanë kujtë. Pa, pa, pa. Êshtë Ispanjës edhe po më pytë, tha, të shërishim, tha, apo më të regonë diqka, po. Tha, apo e detyronë, tha, ti, apo e detyronë, tha, ti vajzën me arë. Tha, vështë një përgjigje, tha, po ta jep, shkurt. Tha, kjo qdo me nxez, në qënë, në në pesim që qdo me nxez ke mushtru. Dime në vetë. Tha, kjo më qënë, për me shkun të rëning, tha, apo ta mërë me një, tha, kush. Tha, nësër që ashtu, thash, po që ashtu është, s'ka tjetër. Mu ka dasht më punu, mu ka dasht me profesion një avokat, zakoni shkrujnë dhe i vonë, përgatitën pa di, ankesë, ato, dhe po të rëgoj drejten se ne kemi ushtru me pesha. Edhe mbi kemi flajt 4-5 orë, kur vekje kjo nora 4-5, mëse, u frigoj isha, pësim, të isha përmë kohë, përzeme, se shumë i lodhën, në stres, zdo sende, dim? Dhe të isha, dhe të lojmë, dhe pak apelojmë që dit, aspelojmë që dit, mirë po së ndalë, bume, ka ndodhë, këta ishim, na treningu e këshim 8 e gjysë. Ta shlëgrejt e unë gjithëshim 8 km, naltë dhe poshtë, kem fillu me 10 kg, ma ndaj me 30 kg kem qenë në shpinë, 2 thasë të peletit. Me peletit? Qashtu, jo me peletit që qëshim, për shkak se peletit, kur e qëtë në qante, merë formën e shpinë dhe sëtë, edhe është shtërngonë mirë, dhe ajo neve në ka qëllu gjithë kuse, që aty edhe kem qenë, në raport me tjertë kem qenë shumë ma mirë me qatë grupin tonë, përshka kësë ata këshin ushtrune për palestra. Po. Na jetojmë edhe në pej, edhe pej është... Kështu është, ushtrimet tropore, natyra... Po faktikisht, qantën kime bajt edhe në bjeshkë. Po, po. Edhe forceshin kom, të pjesë, po mendoj muskuj të barko të shpindës edhe, në qatë mënyrë i kime rëndës. E kuru këtheshim, thejke, e mërë babë, thejke ta shoqit e mija, thejke, në kokër gjumit jonë. Po, për si e thrasone, thash po, thash vështë, ti kimi arritë dësane tjera, ato dësane tjera, adin, vike, u pastrojke, mësojke, adin, për flenë herët, po thot di farë jetet mbore, ko, adin. Në mërikë që fa ndjenje ki vetë me veti, se gjdo një ju, normal, ku flasim vetë me veti, ose e lavdojmë vetën, ose e kritikojmë vetën, ose e kritikojmë rejtën, ose e lavdojmë dikani, kimi në disa njerës që nga kanë nimu një jetë që i dojmë, dhe që nuk i dojmë. Që shdo këtë veti ati? Nuk di, a je plëtsua, do këtë plëtsuar, vetja me këto... Jo, me të regu drejten. Prap, kërkon. Po, gjithmon e kam diçka që nuk më duke ta ma në vetja, ashtë të mjam. Gjithmon kom qef diçka tjetër, ma shumë dosende. One i kom gjithë 7 mojët e 7 botës, për janë edhe dosende tjera që do të më realizu. A zëmë në ka zu sonë të shka? Njët. A e për malë apo kështë më përgjësit? Jo, diçka njët, po interesant, a e ta dëgjëmë një vajzë. Sot jetë 19 vjeqë, a? 19 vjeqëore, qëfar në ondra ka, edhe është një rrugë e mirë për më ndjek tjertë, se ondra jote e por është realizu. Du më thonë, kjo qik nuk gabon shka paramendojnë, ose shka planifikon për jetën. Mësë në ka zotë, o këtë ma të mdojat sekretet, po dishka, hajtë vjedhin dishka. Jo, jënë shumë sande bazike që shumë njerëz i bojnë, po une nuk e kom profesion në të ardhmen. Une kom a shumë si hobi, edhe mos i inspiroj shumë njerëz, mune mendoj që inspiroj, pra ashtu isu në vetëm inspiru prej storjeve të njerëzve tjerë të mdhaj. E kemi një kompani turistike, turizmi zbashku me babin, që i promovoj malet tona, pra ashtu isu e kemi fitu një përvoj, dështa pak ma shumë se disa tjerë, se vetëm i balafaqu me këto gjana, po janë jo është fakulteti, jo janë gjana tjera. Qëllimi kësore ka firmës mjë bashkanëzit? Mjë bashkanëzit firmës babit. Jo, firme, ne kemi një shëqëri të avokatëve. Jo, me ndova qëta. Ma, Amrika 7 Summit. Amrika 7 Summit. Se jam ri projektit. Qe, super. Po, unë e shua vjetën në tardhme në të punu si avokate me babin edhe të bëgjona edhe tjera dhe ma të mdoja. Pi male dhe avokat të është bu balafashu bu telefonirë, ja tjera. Kjo shkon që babin së Amire e ka kombinu, shtun dhe dilën, mal dit vetjoves. Këtë java me e gërsina, për të shkoj ka.
Po dhe ku të kitë lashe një bot si e, kërë ku të gjithë avokate me lypqare, se të ka bu dëmë dikush. Lyp, mja gjithë i lashe. Po dhe, apo ka punë si avokat? Po, po, mirë. Ani me bërë që të peja, që po thot peja, viç ki thonë masken, kur ti që të mujta me dalupe. Masken e holë, maska është. Maska. Shka me da kalë zonë tjetër? Shka kemi planin të armë? Dërga për denalu. Kanë qenë do momente, shamo që nuk i haroj kur me mriken, ishtë një moment ku rëshita une, ishtë pozitë shumë e keqe. U alaksi erë dhe të posh. Po. A do të të nguci pak të apoj, po normal. Jesë, po sumë rëzit. Edhe të rëshite? Ishtë një pjesë, para se marë poshtë. Edhe e poshtë që kjo rëshita një me kesh situatë kesh shumë e keqe. Edhe pse janë këthetrat? Edhe po janë këthetrat, edhe jedhe siguresin e ke. Ke mundësia dhe siguresin, mirë po, me bo me ranë ato kravaset, psikologikisht bjen për njere. Të është frike madhe, po. Edhe rëshita une që pata mundësi me thuj komën, se koma shumë letë thejet me këthet. Edhe e ki thuj. Pse? Babi ka qua ligamentet në majën e 6, në Elbrus, i ka qua ligamentet, edhe në majën e 7 në kostën, nëse kanë gjitë majën me ligamente të këputme. Dhe pasi që e ka thuj majën, është bo operacion. Rëshipe. Si kam ujtë me bo, po... Shqipe është, përshata. Po shqipe. Rëshite po... Jo, ligamentet i kombrane... Jo, ligamentet vesh, e po të kjo... E poshtë që kjës... Ka erdhe poshtë asë folë, kjës kur gjodhe s'ken në ta. Kur inëm të endë, pithëm, thërë shatësit shaki jedin. Po jo, kur gjodhë s'kom. Thërë shaki, thërë se se ka fletë, dhe janë isi me qajtë. Tha jo, tha, ma mirë, tha me mdodhë mu diqka se ty. Dhe ka drejta këtë jetën me makuzu, në të thonë që une po rritna pa babë. Pa ligament të babës, jo pa babë. Jo se me ndoj ke mësë po... Jo i shala. Po, thash mësë falë pa lidhje, bashkë që shto, tha jo që shto është, atis... Adin, thash po në ke marrë bashkë, me marrë vesh, aty mundet me qenë, a jo kjo, në kem diskutu me bo me vdeku une, si mu gjindë kjo, me bo me vdeku une... Po, kjo darkoft e din... Po, sigurisht që dhe këtu ka shku... Ka pas moment kërë kem pas më njësë për Everest, bële, natë e fundit kërë ka qenë. Natën e fundit kem njësë, atje zhjo është vonë, e herët, po mendej, në dytë natës, në tre më njësë, për shkak se duesh me hesën e për... Kumbo Icefall është pjesa më rëzikshme në botë. Është gleqer, gleqeri është atë shtres e madhe akullnajës, edhe për fundi gleqeri shkon lumi Everestit. Kina, një pjesë e indis, ujte, përmëndaj, merë ujnë e pishën për i umë. Edhe për i grojës globale, ajo është shka përderë, është prishtja i Kumbo Icefall. Edhe shumë interesant, atë Kumbo Icefallin duesh me kalu 6 herë. Pse 6 herë? Duesh me shku për mua aklimatizu, duesh me shku, nëse shkon ka Nepali. Mu trajnu. Po, nëse shkon ka Nepali, nëse shkon ka Kina, pa anë i Kines nuk e kalon hisë. Ka Nepali o ma fështira? Po, atë pjesë duesh me kalu, është mini, me shpejta është 6 orë. Ne kem kalu për 7, apo? 7 orë prej rrëshit? Duesh me shku e kalu që atë pjesë. Aty i ke, e di si e ke aty. Është si këto, si i thënë popcorn... Palagosha, kokoshka i fënë Shqipni. Po, si, e di si, akullnoja, formë të shpisë, sa që kjo, për shama, sa që kjo, edhe këtë njona me tjetërin. Dhe tash, është interesant, tash t'i kalon, i ke shkallët. Jo në ta personat t'i rëndok... Shkallët që janë vendosëra që mati. Po, po, është interesant, ato shkalla janë qamit akullnojave. I ke shkallët, so këtu e të kameramani. Po, bre, këm pa do fito... Jo në dhe njërimit të. Narë, po, bre, që... Tash ti që to shkalla... Që të u që ata në mëshme në qitë, me në shashtris mirë. Vazhdo... A petë më këthuja, dhe? Edhe kur këthesh aty, ato shkolla nuk egzistojnë. Ato shkolla ti mundesh mi pa 30 metra më naltë. Pse? Pse ka kolapsua e akullnoj. Kolapsua. Ka levina. Vjen, njëna qohet, njëna vjen. Aty mundet për njërë 10-15-20 vetë më bytë, pa kur fa problemi. Gjdo 50 minuta ka shembit akullnojave o sërti që të ndryshme. Neve nga ka ndodhë, herën e parë që e kemi kalu akullnoj. Jësë qënë të janë dëshkallë kështu të amon si urë që ishë. Ndështë 15 metra prej neve, larg neve, ku na veç kemi kalun që atë rukë para 20 minutave. Edhe e veç është shembë dhe kështu jom tutë me tregu drejte, njom tutë, se nuk e kom ti që apo botë. Qek, ku, ku t'i besti këfa? Me këthetra, të është sistemi kërën gullë këtë. Njëherë ka ndodhë, kanë qenë një pashkolla për fundi që të ne, dhe
herën e fundit u kthy prej rotacionit fundet. Qëto e i lidhën për shembull qëto? Çfarë unë jam këtu kaluçet. Po, a je i lidhën? Po. Ha? A je i lidhën po. Siguruar? Po, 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 i siguruar. Ku je i vaji? Kush të marr? Çfarë është ajo? Zdia po shënon në gjatë. Po, shaun e fiet aty, po më bë më ra perplesh aty e sa borra. Është na ke bënë person kur ora aty. Krisi është rroba, çikë me të kuqe, çikë me të kuqe, është në varës që tash. Është rënë në Glejqar, qështu që në shkolla. Po, a, po, me të kuqe, i qëtash në shkolla, është rëjaniti. Që përshky që përshky e kryt, që qëtash? Po. Kë për momentin është në Everest. Kë ka vdek, ditën, na kem qenë të fundit që kem folë me ta. Shko të bërë në Everest, kë? Të fle. Ashtë që i vdekën okay. është. Oj. Shkoj njërë, ja? Kë moshën 62 vjeqare e përfëndoj që Seven Summit-in. Edhe ka hy atë na të përshëndet me mua me Mrikën, na kem shku poshtë. Ka hy në tent edhe nuk është zgjuar më. Edhe na dhe. A nuk është zgjuar, kështë ra poshtë ne kom. Sa ja, ka hyrë në tent. E poshtë ka ra rrshiti ky një pjesë. Interesant, kjo tu hes, po pjesë e veshkur i kolapsoi. Edhe u frigu shumë, jo u frigu më na, e dhe më kjo. Kolapsoi, si me thonë, ishtu hes një akunaj, a i rafë një moment një 2 metrë. Që to ku, ku i një mrikë? Që ka qenë Antarktik, që ka qenë ftoft i të mërshëm. Që ka qenë Antarktik, të jënë bluqet anashtindës që ndimojnë është si mur që i ramës me rëzu të indan. Po, me një mur, po. Për shambull, nga ka kanë nga që është në Amerikën Latine, dy të indat e kipës ta një ka prish, i ra i ka shkatru, dhe ata njështë personat që nduvë më shpërndohen të indat tjirve. Po, këtu nëse të prishet të indan, për shambull në Antarktik, ai na bëjke guida, it's game over. Ha, u kry. Po, po, po këtu nëse në bëjt të prish të indan, në që si situate, des. Des, kishkash. Po, qaj është. E tendën a nxehni me najsan, a jo? E, është i vetë një vend ku ki qepë me pas shumë njënë zmrenda, një hapsirë shumë dvogël, se po, nxecia trupit veç e nxehn tendën. Nuk ka naj me kërëzin e shanë. Është e gazep shumë në mëngjes, kur qohësh. Pse? Se kondenzimi i ajrit ka pas rast në dena, dhe i përshamu akullojnë që shka e ki përmbi krytë bëhet, se të shtonkojnë ajrit del, ajrin nxet, jashtë toftoft dhe bëhet krejt tenda bëhet të akullojnë. Pa, dhe tash ti kur të shohesh, apo ndodhë me po mira, për në mëngjes, mira djeli, si shimra, ta vishë kërë është papë të bjën pika, atin, ta zgudzën me livrit, se me po me livrit, këjt akumaj atë binë, atin, tash livrit ka dalë njeri, po, atin, që po, këto jo në Antarktik, kuzhina. Lësh ko ka kuzhina. Qëfar që arshafat bukër, bardh, bilur, bilur. Po, definitivisht, mendoj që... Që kjo tavolina ka rikë, mrikë? Që kjo tavolinë? Jo. Ja natullën, në kaos. E kësi, bana ka ka shangë që i thojnë? Jo. Nuk. Që më shka kanë përjetu njerëzit edhe për la flasin shqipe në oksigen. Po, në mendoj që më e fështira ka qenë Denali prej gjithave. Ku është ajo? Se kom që të mojë që keni shkru? Ka qenë Alaska. Dhe në Alaska keni kona? Po, Alaska. Maja ma e lartë në Amerikën, Veriore. Veriore. Alaska ka qenë njëndë, për më personalisht ka qenë ma e fështi, për arsye se në një kemi qenë shumë të ullur 2 mujë ditë në Everest, në bashkë 6 ditë me shku me në gjitë nga Denalin, i kemi pas 40 kg qantë, 50 kg sojen me tërhik, dhe më thonë kemi pas të indën, sleeping bacon, gjitha gjonat për 1 mujë ditë me vetin qantë ato në ushqimin krejt, unë e kom qenë shumë me lodhën, dhe që aty ka qenë momenti kur në për një me komendu që veç përfundoj ekspedita dhe nuk përmoj me përfundu projekte. Kemi fillu me shku në kampin 5 edhe undolla, nuk më shkoj ke koma, as me marrë me qitë, nuk vish nuk më shkoj ke koma, nuk më isha. Edhe vendose më këthy, në bas me pushu një dy natë, për me vazhdu me marrë energji. Bas dy ditëve prapë, po shkojnë prapë një të sen për mdozë, në qatë vend unë e vish me si me më stopu dikosh. Edhe bëhavi për ma për në hanë, thash nuk për mojë, tha për dëmë një shku poshtë, edhe për një me më ka një herë më kapi nirat. Thash, jo nuk përdu me shku poshtë, ta një gjithë, thash, nuk përdu mu në gjithë, e qa përdu, thash, vishë përdu me ndajë, që to edhe lem rahat. Edhe mërlan, edhe babi, edhe gvida mërlan, edhe... E momente, për që të lodhë. 10 minuta, deri sa e kom marë vetën me të mirë, edhe më ndinë a kom fillu, po e kom pas shumë të shtirë me arri deri të kom për 5. Më thonë që aty ka qenë momenti ku në... E kom thonë, hajde mrika, dhe që të nëse e banë që ta u kryu. Da, aty ka qenë një moment që unë më duhet me përshkru, shumë ka qenë e lodhë, shumë, tepër. Edhe kja ullën që shto, edhe përshën këjtë për më këshyrë, ta është atë cici, që shonë punë, ta babës, kur gjësë për funksionon babës, shumë të lodhë. 47 kg, unë i kom pas kjo 43. E në thashën e përdo mu këthy, që isha me rezikune, me për më ndoj, ta unë mu këthy, apo, dhe o që i kam shumë kombe, që shtetin,
Po që, adi kur jap njeri vetit, i bërë, bërë, bërë. Tha jo, tha se kom shumë për kras, tha e nuk du mi shgënyu, tha kom shumë, tha gjithë du mi shgënyu, tha shkojmë dhejtë moja, tha. Tash po të regoj drejtën kërë kemë bëhat moja, kërë më këthy të poshtë e kur nuk e arroj, kërë ja kom njësë me qojt, ashtu së mdishin këta një, se e poshtë që se ajo kema e fështira. Edhe kërë ka përfundu që ajo, për mu ka qenë kështu, adim kur... Mandi ato dy tjera të kanë qenë. Ato dy tjera të na i kem kalu shumë ma lesë që këto. Everestin, Denalin i kem kalu. Këto ma të fështira. Po berete, na ka ndimu shumë, shpesh e përmendi që është e mentalitetit tonë. Po. Shumë na ka ndimu. Po. Na nuk i kem logarit, për shambull, më mleshim më ramja e Amerikanit e kem njitë këtë maje, ta kur janë isin, jo Gjerman, jo Amerikan, kalkulimet, më duhet që ka kalori, dhe ka shë, na kurgje. Shish, hajde bo. Na vëdhe i thëjë kjaj, që a kimër që ka, ja vëjë kemë rikës të kje. Pse? A ka më nëgjitë që atë e thëjë, unë e di që kanë në përcilë në 100.000 probleme rrugës. Shqanten, takë, dhe bëjë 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 Me 27 maj kem qenë në maje të Everestit, në mëngjes, me 9 qëshorë, logaritët është ti, 27, 9 qëshorë, me 6 qëshorë, më falë, kem qenë në kampin bazë të Denalit, në komplet pjesën tjetër të botës. Më thonë, kem zbrit e Everestit në kom, deri në kampin bazë, jem marë këto, jem shku, kam narë familja veçtin atë, jem taku në mas 4 mujve, 4 mujve, 3 mujve, pas 2 mujve, më falë, ka nërë familja, njëmë taku New York, vështë një natë, prej aty që jëmë shku në Dallas. Për, sa ve bimë, 8 ditë. 8 ditë me zbrit, e plus në kompin në bëzë të Aljaskës, dhe thëtë, edhe me... Ato e kemë bo krejt me... Ishtë krejt afati kohorë. Fotografina pas këtë qëllë. Nuk emision sa dohat, me tregu drejtan, jo, po për emision dhe sa, po kështu në përgjësi është shumë këtë se nuk kemi bo foto sa dohat. Gjithmonë më ndonë me gjithë arsujem pëse është se njëri në momentet matë fështira nuk i bjën dërmen me nëzirë aparatin ose telefonin me fotografu edhe gjitha fotet janë të qesh, dili, që të dhe ka bozot i verë për nuk ka qenë krej që ashtu, po ndështë ta është dosht pak ma shumë Gjemili edhe Donika e ka do foto në katë dytë me një shpi që e në hypë me nëzë u hypë Mrik Flamuj gjithmonë edhe, jo s'pa thëmë për nej hakmarë, jo shtu për nej nërvoz, po dhe në Rusi ka valu Flamuj në Elbrus atje, po. Që shuhit atje me pasaport? Shqiprin, sa? Shqiprin, sa s'keshe mujtë. Do më thonë që tu janë në Indonezi, Indonezi pas këtë qenë, apo? Po. Edhe në Indonezi, Vinson në Antarktik, Aconcagua në Amerikë Jugore, Mount Everest, kuptohet, Denali në Alaska, që që fa njerëz? Keni, po po, jeni ka fundi, atë ka mjaftu titulli qytetarin në deri, apo, në deri 5, ka knaq? Po, dhe zetë shumë. Në deri Kosovës, në deri Shqiptaris. Gjësëse. Nësë punë alvisht e peja. Jo. Po, për 5. Jo, jo, ju keni kri punën e ujtë, ta shna duhet. Por me ndoj që, si... Populli si popull, më nëndoj që gjithë sportista duhet me pas përkrajnë institucionat. Po, gjithë. Nuk po flasë, më në kemi qenë, nëse kemi pasë, dhe kemi tërgova, i spjegova. Mirë po, në sportet individuale si shqiptarë, kemi tërgu sukseset gjithmonë. Do thëtë ku ka pas nevoj për guxim, për gatitje fizike, ashtu. Që dhe ishim përpara me buke langë, me buke kampionë, problem. Se ti një jenë raport me, jenë konkurencë me një sportist që I ka krejt. I ka krejt, po i ka ushtrimet ma të avancu, më ushqirin e të avancu. I ka krejt. Gjithë ka ka. Dhe thëtë të na është ai vullneti, guximi, që të qënë për para. Një shembëll i mirë që kur ki motiv, shumë arrin njërë ju. Po. Unë një moment që e kom di vetën shumë krenar, e kom di në dy momente. Një moment krenar, një moment zhgënymë dhe krenar. Ndështë apo i lodhi, po janë interesant. Jo. Ka arë në kampin bazë një person, të Everestit. Kish kuptu kush është Mrika. Edhe ardhë hyni, ishtë tipu shtarak, alpinist. Dy persone ardhën, s'pe përmendit cili qëtet, nuk është më rëndësi. Edhe më tha, Mrik tha, ato që po i bënd ti, tha, i dim, në këmë për cilë, po flitet në kampin bas për shjetë e kje, tha, e kom një propozim, tha, a pranoni, tha, një korniz, tha, me vendos flamurin e Kosovës, edhe flamurin e qati shteti, nuk është shteti sëmë, që t'i shtetin, i shtetin, po s'po du me përmendë. Ma mur mene se se kështë përmendë, më paskori. Po, edhe, tha me ngritë në gjitha majet, po, tha edhe, i kje pak këto brem,
Gjitha ekspeditat e paguame me bileta, me petesha, me gjitha. Po tregoj drejtën, po? E kom di veten të merr. Pse? Në një, e kom di veten të merr se në raport me përkrahjen për shtetit ton, që i çdosh me qenë më e madhe, po. Edhe në dy, e kom di veten shumë të shumë krenuar, që çaj personuar dhe më ka lutë për me ngrit lamurin atë shtetit. Normal se kom pranu. Shumë njerëz kanë thonë se s'e pranove. I arsyet që kur ti tregoj thumi ide. Po do mi thon, po bëj. Unë e di, po pse s'e pranove. Nuk e kishe pranuar shumë ica. Edhe jam dal dhe i kam thon thash mirë thash lajmrona thash e di ku gjindri, ka kuptu. Po. Mendo tha mirë, tha mos. Sa ju fash më pa. Anglisht, anglisht. A fol ke mirë? Mirë, mirë ashtu. Çalek. Se ke zhuantore. Cilat bashkim zanore në këtë ke mirë? Edhe nuk e kam, se kam pranuar. Normal, se kam pranuar. Shumë njerëz më kanë thonë ke gabuar, se ke pranuar. Shtet evropian aziatik ai. Dyja ka pak. Dyja ka pak. Dyja ka pak. A pe di. U krye kuptova. Edhe ngushtica. Edhe mandej kemi ardh, edhe s'është realizuar. Sa herën tjetër, po tëm prap më kanë thonë njerëz, pse se thash, s'kam desh, edhe s'kam desh. Edhe nuk jam as pak i pendum nga drejtim. Kur kem qenë në Poloni, Polak si shqiptartë. Polak janë mundu me i tregu Rusis edhe Gjermanis, kush jem na. Edhe unë kom shumë konsiderat për atë popull. Shë një prej popull e matë kulturum në Evropë, matë emancipum me shkollë, me emancipim... Që të sanë që në konë pushtun atë prej paktit Varshavës. Nuk është rasishme që i kanë deshme i shkatru edhe Rusë edhe Gjerman. Që sa intriguse, Elber, Polak kanë hek nga pakti i Varshavës. Pakti Varshavës. Po. Rusë që e kanë pasë, për në Varshavë vetë shteti ka e. Edhe ata i kanë gjitë majet matë fështira e dimrit, në gjitjet dimrore në Himalaje, në të parë që i kanë bo këta breja. Polak. Edhe i kanë, Polak i kanë bo mënyrën matë varfër që është e mundshme. Tu punot të verës, qepi teshat vetë, mënyrë të mërshme. Shetëshin për parat. Prej Varshavës, po gjithka. Shkretit, shetëshin tenda, shato, e mojnë mamë. Gjithka. Po, dhe kanë ardhë, mojnë mamë, se është e gjendëra që... Po. Dhe kanë ardhë këtu dhe kanë bua i gara njështë të këtuit me ta, atje ka qenë krizë ekonomike. Po, hajtë po në hajgore me ta. Edhe kur kem shku në Poloni, kur në ka taku, është një alpinist Kristo Velicki. Une për veti, personalisht, kom pasë andër me takuat njërë, e le moment dajte me hongër dreke me më. Është person i parë që është në gjitë në Everest dimrit. Dimrit, aja është dimrit. Sa, këtë tre vetë duke të kanë gjitë. Dy Polak, shky Velicki me të. Kërë ka po Amerikën, e kom di vetën shumë, kërë ka po Amerikën o ardhë, e ka përqaf, edhe kanë qenë aty alpinista me famë, si me thonë, Messi, Ronaldo, të futbolit. Pa. Tha, une tha i kom gjitë Himalaje, kom fillu mund gjitë në Himalaje me 20 vjetë. Me 20 vjetë kom njësë mund gjitë në Himalaje. Do tha, ata e kanë malet Tatra, mirë po svidën me 20 vjetë. Kjo tha me 17 vjetë, tha e kanë gjitë Everestin, tha plus femen, tha plus, tha vjen prej një shteti, që i kanë 1.600.000 banorë, bashkë shtu kemë, tha na sa guatje, tha gjysën e që atën e kemë alpinista. Për mu ka qenë, e kom di vetën shumë krenarë që e kemë prezentu Kosovën, i kemë prezentu Shqiptartë, a u këtanë, dhe thët që kjo është qaja, nuk është mërika, ka shumë treja. Shumë treja që mujnë me arritë me pas përkrojnë. Po, pra nda, e, përkrojnë. Me pas përkrojnë, së të tjeshtë ta me dojnë, në një anë e me ndoj që krejtë prind do të një përkrojnë fëmijë. Fat kanë mundësinë, në e kom pas... Që kjo tema sonë unë e kom pas përkrojnë e babet edhe jam shumë me fat që e kom pas babin bab, për arsye se në nëse pa tonë nuk isha mujtë mi në gjitë majet. Babin bab, për kesh në përshë da. Okej, e për të gjetër bukër, se e tha me shumë së nxetët qika. Nitin bab. Ishë mërë ty nësis, mu pas më të atë një, ishën firë më safirë, që ta që për keshën. Jo, kom pas fatë për ashtu jesën e pa... Kjo pas fatë... Po, kjo pas fatë e veqë, për i pas babën bab, e për me të një mu, edhe ti e ki qelë terenin, se e konë me s'jelë dhe mirë. Me siguri. S'jelë edhe me qëndrëshmërime. Për kushtime me shkatë du. Jo veç për Himalaje, po që nga Lindja. Dhe me dhonë pa për krejnë e babit nëse 7 me vjetë nuk isha mu, unë në 7 me vjetë, kur i kom pasat në vjetë në Tiranë, s'ku mujtë me shku pa babin. Po. Kështë që pa to nuk isha mujtë kërka me shku. Dhe me ndaj që është mimi përkra, si do mos prind, se ka shumë prind që e di që nuk i këndonë e mendoj që njëri vishë do të me andru dhe me punu drejtojnë drave të nëse gjdo gjo
e arrin me punë dhe sakrificë, dhe pse në rrugë kanë me të ndodhë shumë gjonat ndryshme që ki me thonë nuk e baj, nuk shkaj që kjo hajtë, së është të fati jenë, që shkom thonë dhe në Mont Blanc ndështuva ala para se me hi mirë në alpinizëm, po nuk do të mundohet për kraje për njerëzve dhe vëqë me andru. Kërë më rrinë? Mesazha që bravo. E, projekti jam si Mrika, Seven Summit që i dhuran tek 3 edhe të 3-at. Bravo. Arjanet dhe Mrik, kur e mrin një cakun, a e leni atë pun, a shty një cakun pak ma largë? Njetë, përgjësi. Mendoj që caku do gjithmonë më shty ma shumë. Nuk është mirë i rimuknasme që ato që e ka, gjithmonë do të me lypë ma shumë e ma shumë, në të mirë është fjalla. Për mirë. Po, deri sa nuk e dëmë të në tjetër, normalisht. Deri sa i bën mirë vetës, edhe i përmbush qëllime të tuja, është mirë gjithmonë me shty cakun. Për ka ja mundet me qenë e fëmis në gjithdo mënyrë. Po. Financiare, morale, gjitha. Po, në partë me ndoj që ka kritiku gruja një ditë më tha folje rondë në emision isha. Unë nuk jam prej atyne, kom pas materialisht që kom qëndru mirë, nuk kom qenë prej atyne, për shama merë një qëto të hola, apo ullu kjo që telefonin e vetë, unë telefonin e vetë, restoran, falë të këshirë, në rejka 2-3 ora, din, merë bleje që sen shtrajt, merë që to, din, nuk ki bo ashtu. Ja, s'kom buku. Pse? Unë edhe gruja, qashtu kem vepru, që jem mundu me i rritë fëmit me kokë e jo me zemër. Ajo ka qenë gjithmonë parimi joni. Nëse rritë fëmin me zemër... E lasdran. E kime shkatru, 1.000.000%. Si ja përmbush, ne, kanë që anë pak që meresta, që meresta. Ti nesër kime shku. Ajo është nevoj fiziologike si ti e përmbush me tuan ku. Misë duesh mi kalzu ku e ka vendin, duesh mi tregu. Fëmija që anë lidhe pa lidhe. Mirë po të ashtë i duesh me balansu ato. Ja plëson dëshiren, kërë shesë që duhet mi aplëcu dëshiren. Bënë, zbënë, kem shku në restoran, e kem po që po të në belip njësa pa lidhe, njësan, s'ka me hongë. Merë s'ta. Kësaj që s'ka i mu, kur gjosi mungo, në asaj djallit, po këta e në shumë të ngjitë, këta e në mësu me ato. Kjo nuk ka shansë me hi, kjo, as fëmija jem, kur s'ka pas shansë, në shtë apet që po me hi në veqërbim, edhe me tu ka fëmija aty përshama, për ati ki pa, jo ndër njerë, si të kapet fëmija 20 cent dhe ti merë me vetë. Ajo, unë e pop kërë vetë që ashtu. Ja, bërë, nuk duhet ashtu. Jo, në një duhet gjithmonë me pytë, me një pop kërë, ka bënë me mënanë me mërshet pop kërë. Një pop, tashi, Mrika dhe shoqet e sajtë, kësaj kategorie nuk trahtojnë kur, o fjalla në punë, prindin, shëshnin, një në stërvitën për jetë këta. Edhe do të investimi maj mirë për mu ka qenë qaja. Po pra, Mrika, a je pa varë në komplet për i babi tash? Unë e mendoj që... Që moti? Po. A pëshen e ki stërvitë si një ushtarak e vërtet, që farë ushtarak e bo? Ke bo, bo vetë, se mësë pëpas dështë kja... Jo, ke pas edhe la fakë. Po, dëtë. Po pra... Fatë njoni për i tjetëre. Dëtë me qenë edhe bashkëpunimi me sprindve duhet me qenë shumë. Gjithmonë. Prindve edhe nuk duhet fëmija kur nuk duhet me gjithë malëngjimin të... Njoni prind. Qashtu, unë mendoj që qashtu prap shkatruat. Nëse ka pas moment kur unë i kom thonë, i kom bërti qikës, nështë ta parë syje, edhe gruja s'ka folë. Kur është, kur është kërën shku këta me fjetë, arë, ta, pa mduke të shtu i bërti të palidhe, shtu palidhe, apo e kunder, ta, i kom thonë, po, thash po, folja, thash e pata e punë. A e din që në majet e verestit, Më ka bërtit, më ka shuajt majet e verestit që ki baba jam. Shka të shajt, e? Nuk e di, qka ju që di që më ka bërtit, i shka shumë, edhe më fatë bo shumë në rëvaz. Jo, unë gjithëm në maje, tash maje është sa që ki rëpë bu. Edhe kjo... Dhe që ka që është maje e verestit, da? Po, shumë e mërë. Po, maje e verestit, tash të si me thonë që kjo, ajo, flamur atë, tash edhe gjithë mësynë për me... Po, në fati kem qenë të partë, në kjo. 45 minuta kem dhejtë majet e vëresit, të në Mërika, të i prit, që është shumë, të i prit grupjes. Jo, mërë, po shumë, po është dash me prit grupin në pjesën tjetër. E pëse është shumë me najtë 45 minuta? Është ajri, është ftoft, e ftoft, e ftoft, e ftoft, e ftoft. Edhe kjo tash me maske u gëzue, janë isim vodë levizje si, edhe një orë njëre, dyre, ka dalje, të që pa më dhohet burë dhe, ka dalje, e kom shatë tash. Nuk ka kopë, shtu, ishi me maska. A hirë në majtë. Qakime qurë, pja vajta. A din që dhe majtë e mërezit e kam shonë. Shajtë qura për qure, di, po kështu në e sa ma ekstra se laj. Dhe, ato. Ja, ka lezetën e vetë këtë jë thotë një motrës ka qure. Po, zitin, po. Edhe, ta. Jo, po, qërë, në ma pëkeshë, po, që kjo, që shtu për bënë botat civilizurë, e ka zonë për një ma, nuk e zbukurojmë. Asnjëherë,
nuk kam më kolonë. E shojt, a, shojt a qikën për lumbesh. Për ma shikimi, ma gorë, koli, si se dhe. Pa pra, hut, kërkosht nuk thot, kërkosht nuk thot, zot një anakonda. E tjera, tjera. Urna, a kemi në Kosovë, ishin do marru i bjesht të malë, dhe qëtash, të ndirën e kishë marrë njoni për mu, ma të nëllë se Everestin. Të ndirën, pa të ndirën, Kosovë s'ka bjesht. A kemi bjesht bukra në Kosovë. O, sa dush. Ku e ku nga preferon njeve më shku që kemi helikopira? Ka do. Bjesht të nëmëra, gjithë ka shori i bukra. Mu për vetin pëlqim bjesht të nëmëra, po shkanë këse kam vegetacion të ndryshëm. Ma shumë se shori, edhe vetë kom ushtru ma shumë, kom ka lukum bjesht të nëmëra. Po ka do që shkon ti për bjesht të nëmës ndrë, gjithë ka ki. Veç në syja dika. Në besanana vejkës nuk e di që apëllu, pa tja lasë i kinë gjithë kesh të Kosovës, gjithë njerë të nashka atja, po... A nëse ka vakt. Ka vakt, ka vakt. Po ka sa dush. Dhe Lekën edhe nonën e përshëndesin, bashkëshorten. Ka Lekë edhe ata, edhe bashkëshortja se s'muj pa përmend, ka pas vështirëshëm. Pse? Po përshkak që s'kem qenë, edhe vrem këthy, diku i ka humë 2-13 kg, kur ka ardhë atë. Po. Edhe ishte një moment kur se haraj, masi përfundur në to, se zakonisht njerës që i bojnë ekspeditat, jo njerës po mëndaj që shkojnë vetë. Ja, janë pa martum, dikush është i martum, pas qashtu e ka jetën e ka pëtët adrenalin, pëtët... Na kem shku dytë, nuk ka qene letë me shku dytë gjysa familjes komplet. Njështë lutojnë aeroplanat ndryshën, më shkojnë bashkë. E na vazhdimisht kem qenë bashkë, edhe u këthym, rame fjetë, po mëndaj fjetë, me shpia është ashtu e punume dhoma e fjetës, dhoma e mrikës e gjallit, edhe është një galeria, është si kabinet punës, ajo shkoj, bëtë edhe u këthy, tashmë më ndullë gjumë i për shëqës është. Edhe kur u këthy, hinit e mrika, hinit e gjalli, tash aje musë më shikë, unë e shisha se ishë lanterë. Edhe unë ranë dy goja nisi me qajtë, ora 2-3 natës. Pse? Edhe u qohë, thash, tash, adin, qak himër, thash, pëse po shëta? E shmoj ke mundohet, ta nuk e din, thash, fa në gjenje, mu që natën, ta e mi po, mësë mi pas, ma të dashunit e familjes aty, ta e din që jonë në Antarktikë, në Everest, ta e din që fa a jonë të lujt me jetë, as jonë, adin. E s'vikin vetë, i thjesht, e kom pas që është vështire ka pas. Në më thonë, qëtu dhoma Lekës, qëtu mrika, ajo arë që këmaj, qëtu si galeri. Po. Po drumi poshtë, parët ku i levla, parët ku i fshenë. Në Everest. A vi vreni sinceriteti që fa të kalzurni një, aja ku të ngjesh, a hecim, a shkojmë, sa minuta në u kanë bo? Të folin sa të dush. A po, a? A vërshu njështë të beskini mund gjitë të e ka sonte? Jo. Sonte dhe shpia. Sa të poshte? Falim derit. Kemi plot të dhëna për ju, okej, 25 vjetë i alpinist, mirë po, Thelbi ishte sonte normal, me unë i krenar bashkë me ju, Thelbi i bisedes ishte frymëzimi i familjeve shqiptare, që në këto kotë fështira të Kosovës, për është problem edhe me paskë si mësafirë, të cilët inspirojnë për kom problem edhe une, se gjatë këtë javës të ngrakun, të duhet mund qëtësu, e ju falendroj që na letësuat, na zbukuruat emisionin dhe na letësut një bërë shumë malet. Neve që bashkë me ju, më shkudejtet shiku si porësit dhe frimzimit për popullin tonë të përvojtë. Falemderit për konsideratën. Për që s'ka një mu kërkosh punë mave. Jo, po e di, ma shkun. Ljoq, rahat, një bo vetë. Bën e mirë, bën e vetë. E kom gjëzu që sa dikun. E, trimave u para prim fati, të thonje, tash që për më kujtohen, të thonje blitz, edhe kush mëndon që ka pas sukses, e nuk ka pas fat e ka gabim. Fati shkon apo të sukses. Pa të shim. Shto që edhe fati ka qenë me ju, gjithmonë, e ju son të mene, e në alinë edhe njeve pak fat, se keni bollë. Falemderit. Arjanit Nikshi, dhe rekord girlia, usha për talot ka fytin që ke fjellë, rekord girlia, shqiptore, e më një për të kalzonë, Mrika Nikshi. Falemderit shumë. Falemderit, Mrika, falemderit. Falemderit, edhe për juve. Kaj kafe, pavarësisht për nga cili qytet vi, kaj kafe, jam gjendje me ju pagu. Falemderit. Për shkak që këtatë princit i kom jarona, ta thonë regëllo. Arjeniti, Mrika, falemderit shumë kusë të ndëruar, shumë bukurëshjumë.